Shëndetje të ndëruar shikues, po nisim magazinën Info Plus, në të cilën ju sjellim informacionet kryesore të ditës dhe bisedën në studio. Fillimisht ju sjellim disa prej lajmeve kryesore të ditës. Një vit më parë në Bansk të Zveçanit, bandat kriminale serbe sulmuan policinë e Kosovës. Nga ky sulm i armatosur mbeti i vrarë rreshteri Afrim Bunjaku. Gjatë përleshjeve që pasuan, u vranë edhe tre sulmue serb. Në një vjetorin e rënjes së policit Bunjaku, lideret institucional vizituan familjen e Afrim Bunjakut në Samadrejt të Vushtris, vendosen kurora lulesh të vari i tij, si dhe u vendos tabela me emrin e heroit Afrim Bunjaku. Në orët e para të së dielës së 24 shtatorit të vitit 2023, policia e Kosovës u sulmua në Banjs të Zveçanit nga persona të maskuar e të armatosur rënd, ku mbeti i vrarë polici Afrim Bunjaku. Në një vjetorin e rënjes heroike të tij, nën patronazhin e kryeministrit Kurti, u mbajtën aktivitetet e shumta. Kryeministri bashkë me kabinetin qeveritar dhe me kryeparlamentarin Glaukon Jufca vizituan familjen Bunjaku si dhe bën homazhe te varri i policit të ndjerë. Homazhe pran varrit të rreshterit Bunjaku bën edhe ambasadori shqiptar Petrit Malaj, ai amerikan Hovenier, ambasadorja slovene dhe ajo kroate. Me këtë rast, kryeministri Albin Kurti tha se Kosova është shtet demokratik dhe i pavarur, të cilës i shërbej me nderë dhe përkushtim, duke theksuar se rreshteri Afrim Bunjaku ra heroikisht në mbrojtje të paqes dhe të sigurisë. Rënja e Afrim Bunjakut është dëshmi që Kosova edhe i del zot vetes edhe nga vënjen në çdo betejë. Me këtë rast duhet theksuar që Serbia është përgjegjëse, andaj Serbia duhet të japë përgjegjësi. Edhe kryeparlamentari Glaukon Jufca tha se heroi Afrim Bunjaku është shembulli më i mirë për vetmohim. Ai e dha shembullin më të vyer se kur atë dheu rrezikohet dhe kërcënohet se si duhet të japet jeta edhe se si duhet të vetmohohet individi për të mirën e përgjithshme, për lirin tonë. Ndërkash në një vjetorin e rënjës heroike të policit Afrim Bunjaku, qeveria e Kosovës mori vendim për emrimin e rrugës Balaban Banjs me emrin e ti, ku edhe u vendos tabela me emrin e herojt. Kryeministri Kurti tha se kjo është rruga e të gjithëve. Me qenë se këtë ne nuk e harrojmë asnjëherë, sot në këtë vend zbuluam tabelën e cila shënon emërtimin e ri të kësaj rruge, pra Afrim Bunjaku. Ndërkohë, pak ditë para shënimit të një vjetorit të sulmit terrorist në Banjs, të udhëhequr nga kryekrimineli Milan Radojčić, i cili ende është i lirë në Serbi, Prokuroria Speciale e Kosovës ngriti akt akuz ndaj 45 terroristëve serb. Në një vjetorin e rënjes heroike si pasojë sulmi terrorist në Banjs të Zveçanit, presidentja Vjosa Osmani ka kujtuar rreshterin Afrim Bunjaku. Ajo tha se kufit e Kosovës do të mbeten të paprekshëm. Sot një vit, rreshteri Afrim Bunjaku ra dëshmor për të treguar edhe njëherë, si që kemi dëshmuar ndërshekuj, se kjo tokë është adheuin i përjetëshëm, se liria nuk ka qmim, se Kosova është dhe do të mbetët e pandashme, e liria dhe kufit tanë të pak prekshëm, shkroj presidentja në Facebook. Edhe zyrtar të partive politike kanë kujtuar heroin Afrim Bunjaku, kryetari i PDK-s Memli Krasniqi pas vizitës në familjen e Bunjakut, tha se nuk e kanë menduar se do të ketë nevojë ta humbi jetën dikush 25 vjet pas lirisë. Ndërsa kryetari i LDK-s Lumir Abdigjiku ka shkruar në Facebook se vrasja e heroit Bunjaku ishte goditje rëndë dhe se dënimi i terroristëve dhe mbajtja e përgjegjëse e Serbisë si organizatore e agresionit janë detyrimet tona si shtet e shoqëri. E kryetari AK-s Ramush Haradinaj pas omazheve të varri i Bunjakut ka deklaruar se porosia e rënjes së heroit është që Kosova ka njerëz që mbrojnë të gjithë territorin e saj. Padyshim asnjëherë kemi menduar që do të ketë nevojë për dhënë jetën heroin të ri 25 vjet pas lirisë, por ja që betejë e pambaruar për konsolidimin e shtetësisë së Kosovës
ka kërkuar dhe këtë sakrificë, e cila ne shpresojmë që do të jetë e fundit, por padyshim do të jetë e paharruar për gjithmonë, andaj si edhe çdo dëshmori tjetër që ka dhënë jetën për lirinë e Kosovës, për pavarësinë e vendit tonë, lavdia do të jetë e përhershme për heroin matri të Kosovës Afrim Bunjaku. Në Akademin përkujtimore, në ndërim të rënjes së heroit Afrim Bunjaku, gjatë sulmit nga një grup terroristësh serb në Bansk, u tha se rështeri Afrim Bunjaku vdiq në kryet e detyres duke rënë dëshmorë në mbrojtjet e sovranitetit shtetëror dhe tërësisë territoriale të Republikës së Kosovës, duke u kthyer në një hero të vendit dhe të popullit ton. Në këtë akademi, kryeministri Albin Kurti tha se një vit më parë shteti i Kosovës u përball me sfidën më të rrezikshme që nga shpallja e pavarësisë. Kurti tutje shtoi se aksioni policisë së Kosovës nuk përfundoi aty, por u përballën me forcat serbe që kishin qëllim aneksues të një pjesë të territorit të Kosovës, duke vrarë disa dhe të tjerë dhe disa të tjerë ikën të plagosur. Bashkimi Evropian pret që autoritetet në Serbi të ndërmarrin të gjithë hapat e nevojshëm në kohën e duhur për të siguruar përgjegjësitë plot për të gjithë ata persona që janë përgjegjës për sulmin e 24 shtatorit. Bashkimi Evropian pret që Serbia të ndërmer hapat e nevojshëm për të siguruar që të dyshuarit për kryerjen e sulmit në Banjsk të japin llogari. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano bëri thirrje për ndjekje të shpejt penale të personave përgjegjës, si dhe rikonfirmoi përkushtimin e BE-s ndaj drejtësisë dhe llogaridhënies. Në të vërtetë, një vit pas sulmit në Banjsk, Bashkimi Evropian përsërit thirrjen e tij për ndjekje të shpejt penale të gjithë atyre që janë përgjegjës dhe na ripohojnë përkushtimin tonë për drejtësi dhe përgjegjësi. Kjo është shumë e rëndësishme për ne dhe mund të kujtoj vetëm pritshmërinë që Bashkimi Evropian shprehu atëherë dhe po përsërit deri më tani pritshmërinë që të gjithë ata që janë përgjegjës për këtë të sillen para drejtësisë. Një vit pas këtij sulmi, të cilin shefi i diplomacisë evropiane Josep Borrell ad Bote kishte cilësuar terrorist, Brukseli tani pret përfundimin e procedurave gjyqësore para reagimeve eventuale. Post reagimeve publike, asnjë mas ndëshkuese nuk është ndërmarr nga ana institucioneve evropiane. Once there will be verdict, there will be full accountability delivered. So we are... Kur të kemi akt gjykimi, do të kemi edhe llogaridhënie të plot. Presim akt gjykimin, ne po i përcjellim proceset në Kosovë, dhe kur të kemi akt gjykimet, fajtor apo i pafajshëm, sigurisht që do të reagojmë në mënyrë adekuate. Ky ishte një sulm shumë i rëndë dhe i paprecedent, dhe përsëris, bëja ishte shumë e qartë gjatë gjithë kohës se duhet të ketë llogaridhënie. Stano nënvizoi se ka qenë kërkese vazhdueshme e Brukselit që nga dita e parë që Serbia të bashkëpunoj me autoritetet kosovare, si që shpreh për ato raste ku të dyshuarit ndodhe në Kosovë. Ndërsa zëdhënësi evropian rikujtoi se kjo kërkes nuk i referohet vetëm sulmit në Banjsk, por edhe akteve të dhunshme nga protestuesit sërb të Kosovës gjatë razirave të majit të vitit të kaluar. Sot janë bërë një vit nga sulmi i terrorist në Banjsk të Zveçanit, 11 muaj pas sulmit, Prokuroria Speciale po ashtu ngriti akt akuzë ndaj 45 personave, tre prej tyre në paraburgim, kurse të tjerët në arrati dhe të lirë në Serbi. Kërkesat për ekstradim të autorëve të këtij sulmi përfshirë organizatorin kryesor Milan Radojčić, përfshirja e shtetit serb në këtë sulm dhe në përgjësi se si do të rjedh ky proces. Në vazhdim do t'i bisedojmë me zotin Kadri Kastroati, njohës i fushës së sigurisë dhe njëherë ish komandanti i Forcës Sigurisë së Kosovës, zotë Kastroati, mirëserdhat. Faleminderit ftesën. E thash edhe në hyrje, po thuaj se në të gjitha lajmet kishin sot në fokus një vjetorin e sulmit në Banjsk të Zveçanit, çka një vit pas realisht. Po un jam shumë i kënaqur si qytetar nga anë parë që pas një viti ne kemi një akt akuzë të ngritur nga Prokuroria Speciale e Republikës Kosovës për 45 persona, tre prej tyre, si që sekte dhe janë në paraburgim, dhe unë presë që so ma shpejt që të caktohet një grup gjykuës që do të fillon gjykimin në munges të këtyre 25 persona, sepse ne nuk besoj, unë personisht nuk besoj që Serbia do t'i ekstradoj këta terrorist në Republikën e Kosovës, në kryo me kryet kriminerin apo kryet terroristin Milan Radojčić, dhe presë që Qeveria Republikës Kosovës në përmes kanale diplomatike, në përmes takimeve zyrtare që i ka
me Serbinë në Bruxelles që të bëj presion të vazhdueshëm dhe presion të fuqishëm që Serbia në rend por duhet bashkëpunojnë këtë drejtim sepse me 24 shtator të vitit kaluar është sulmuar suvereniteti i Republikës Kosovës, janë sulmuar institucionet e Republikës Kosovës dhe Kosova në përgjithësi dhe për atë arsye ata duhen të ekstradohen në Kosovë. Arsye është shumë e qartë se ne si Kosovë nuk besojnë që do të kemë një gjykim objektiv apo një gjykim të drejtë në Republikën e Serbisë, por do të jetë diçka subjektive, do të jetë diçka provizore që faktikisht nuk do të marrin atë dënimin apo nuk do të jetë një dënim një gjykim i merituar siç e meritojnë terroristët të dënohen apo të gjykohen para drejtësisë. Marr parasysh gjitha zhvillimet që ndodhen brenda kësaj periudhe, brenda një viti. Kemi parë që Serbia nuk lëviz në qëndrimet e saj, po ashtu edhe në raport me Milan Radojčić. Si mund të presim që të kemi një gjykim të tij apo një ekstradim? Po unë e thash që unë nuk pres që ata ta dorëzojnë Milan Radojčić dhe shokët e tij të autoritetet kosovare. Por gjithashtu nuk pres edhe që ata ta gjykojnë sepse unë, si pas disa informacione që po lëvizin, Milan Radojčić mund do veç në Rusi, ka zhvendos ndoshta dhe bizniset edhe parate vetë atje, që ka fituar shumë amaramense nga vetë ne, nga qeveria Republikës Kosovës me tender të ndryshën që ka përfituar miliona e miliona dhe normal që ai nuk do t'i dorëzohet. Por edhe vetë presidenti Vučić nuk do të mund ta merë një akt të tillë, sepse ne dim fare mirë që vetë Milan Radojčić është i lidhur ngushtë edhe me vetë presidentin Vučić, me vllahën e tina dhe me djalin e tina në për bizniset ndryshme, vepra kriminale. Dhe për atë arsye, absolutisht, Serbia do të manovrojë sikur që ka manovruar shumë herë me vendimet ndryshme, edhe në drejtë Kosovës, për edhe drejtë Bashkimit Evropian për sankcionet ndaj Rusisë, për shumë e shumë veprimet e tyre, dhe ata, si që dinë, gjdo herë do të eskavojnë me vendimet ndryshme, dhe nuk besoj që ata do të fillojnë një gjykim të tillë. A mund të jetë edhe kjo një lojë taktike që të kërkohet Radojčići në Rusi, mos të kërkohet në Serbi? Po, unë personalisht pres që Radojčić, kur e shef rrezikun, do të paralajmërohet nga vetë autoritetet serbe që ai largohet për një kohë, derisa plurit bie në tokë, për mos Serbia të bën këto manevrime, për mos të pasur ndonjë sankcion apo ndonjë veprim kundër Republikës së Serbisë nga Bashkimi Evropian dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe unë personalisht nuk pres që një kriminal apo një terrorist, këtë rast i cili ka bërë një akt terrorist drejt Republikës Kosovës, që ai të arrestohet dhe të sillet para drejtësisë. Me qëtate kemi edhe një pjesë tjetër të njerëzve që ishin të përfshirë në atë aksion, një grupi madhë terrorist që ishte i përfshirë në atë aksion dhe që ende vazhdojnë të jenë të lirë. Sa do tjetë mundur kjo për institucionet e Kosovës, që pandimin e faktorit të ndërkomtar të bëhet arrestimi tyre dhe të njështë? Unë nuk presë që ata të arrestohen, personalisht është mendimi imi, por ata janë 25 me tre që dodhen në paraburgim, mirë po nuk janë vetën 25, ato janë edhe 1500-600 tjerë të cilët janë stërvitur në për bazat sërbe qoftë shkrenato ushtaraka apo policore rrëth Republikës Kosovës, janë pregaditur, si që quen ata brigade e veriut, janë pregaditur për një akt, për një sulëm drejt sovranitetit dhe integritetit teritorial të Republikës Kosovës. Ata njerëz ndodhen në veri, dhe unë shumë herë në për mes intervistave të mija, në për mes televizionë në ndryshme, kam përquë mesajte që edhe të policia, për edhe të institucionit të sigurisë dhe mbrojtjes të Republikës Kosovës që duhet kënë një vëmendje të jashtëzakonshme, duhet jenë të kujdes shumë. I bje që eksiston ende rreziku nga grupet kriminale në veri? Absolutisht, unë pres që ata jonë këtë formë që shë kanë bonë me 24 shtator vitit kaluar, po pres me grupe ma të vogla, me ma shpeta, me ma mirë të tërvitora që të kryojnë një situatë të paqëndrueshme në pjesën veriore të Kosovës, qëllimi tyre do tjetë që
ta kthejnë Kosovën në vitin 1999, ta largojnë policinë e Kosovës nga ajo pjesë, ta merë këfurin në kontrol pjesën veriore, dhe kjo është ai hapi parë që ata mendoj që do të tentojnë që me sulmet eventuale në tarmen ta rrinë këtë qëllim. Qëllimi që ata kam pas vitin e kaluar që ta shtynë policinë e Kosovës dhe këfurin deri në Ibër dhe ta aneksojnë atë pjesë të Republikës Kosovës të Republikës Serbisë, ajo mo unë nuk shoh që ekziston, sepse këfuri i ka kuptuar gjitha ato synimet apo gjitha ato qëllimet e tyre që ata e kanë pas, kanë sillur forca shtesë, forcat amerikane atje, forcat britanize, forcat tjera të servitura mirë, dhe janë katërfishuar patrullimet me policinë e Kosovës, dhe unë nuk shoh që ndodhi diçka e tillë. Ne kemi ndëgjuar para pak ditëve presidenti Vučić ka pasur kërkesat e tyre e tij drejtim veriut të Kosovës. Një prej kërkesave ka qenë largimi i forcave speciale normal që Atina Kovenana, e për arsye që ata atëherë do ta kishte terrenin më të lirë për të veprimit. Terrenin më të lirë dhe atëherë do të fitojë një protektorat ndërkombëtar, prezenca ushtarake ndërkombëtare do të jetë aty e vetmja, dhe ata do të kenë një manevrim shumë më të mirë për me zhvillue ato institucionet të cilat tashmë janë të mbyllura nga institucionet e Republikës Kosovës. Mirë po, deklarimet që bëhen në vazhdimësi, shtoh këtu edhe faktin ushtrimet e ushtrisë serbe që bëhen në kufi me Kosovën, a paraqet edhe kjo një lloj rreziku në vetë për vetë shtetin tonë? Po, vetë Serbia paraqet rrezik për këtë tërë rajonin, sepse ne kemi parë që ajo po armatoset me armë super moderne, po blen armë nga Rusia, nga Kina, tash fundi porosia e aeroplanëve nga Franca, dhe shumë dron ka blerë nga Irani, dhe kjo nënkupton që Serbia do të jetë një faktor destabilizues jo vetëm tani, por edhe në tarmën, sepse ajo dëshiron që të jetë ushtarakisht e fuqishme dhe ta rrezikon çdo shtet fqin që jeton këtu në Ballkanin Perëndimor. Dhe për atë arsye unë mendoj që Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë shumë të buta drejt Serbisë në kritikat e tyre, sepse do duhej që ata të kenë sankcione, do duhej që ata të bllokohen edhe në blerjen e armatimeve, po edhe në fusha tjera, dhe mos ta lejojnë që të rritë fuqinë e vetë dhe kërcënimet e veta në drejtim të shteteve të rajonit. Pak më herët në fakt edhe e përmendëm, Kosova vazhdon të jetë në sanksionet e vendosura nga Bashkimi Evropian, e përkundër gjithë situatës e cila u zhvillua një vit më parë, Serbia nuk u sanksionua në asnjë formë, qoftë nga BE apo qoftë nga institucionet e tjera. Po, kjo e tregon qartë një politikë jo reale dhe jo të drejtë të Bashkimit Evropian drejt Kosovës, sepse Serbia është ajo e cila është duke bër destabilizimin edhe të Kosovës në përgjithësi, në veçanti pjesën veriore të saj, por me lëvizjet e njësiteve të veta, me ushtrimet ndryshme të ushtrisë serbe, qoftë afër Malit Zi, qoftë afër Kosovës, ajo është duke demonstruar forcë, ajo është duke treguar që në tarmen mundet me pas ndonjë agresion drejt shteteve, sepse ajo nuk dëshiron as Malit Zi të jetë antare e NATO-s e përhershme, nuk dëshiron që Mali Zi të jetë stabile, sepse ne kemi një qeveri atje e cila është proruse në Maqedoninë e Veriut, gjithashtu një qeveri proruse, dhe normal që Serbisi konvenon, dhe për atë arsye ajo është duke bërë këto manevrime që soma shumë të ndikoj dhe të mboj Kosovën në këtë presion apo këtë gjendje që është. Unë çka kisha kërkuar dhe çka kisha rekomanduar të institucionet e Kosovës, mos merrem shumë se ka po i lëviz Serbia këto njësitë të veta në territorin e vetë duke i lëvizur, mirë, por ne duhet të përgatitemi. Ne duhet të investojmë shumë në ushtrinë e Kosovës, të investojmë në policinë e Kosovës, të motivojmë ata njerëz, sepse ne veç një vit i kemi policë të Kosovës që non-stop janë duke qëndruar atje, jashtë familjeve, rrezikun për jetë e kanë në mënyrë permanente, e çka ka po qeveria Republikës Kosovës për ta? Asgjë.
pagat janë të njëjta, ata nuk mund të asigurojnë familjes së tyre një jetë dinitetshme, një jetë normale si që duhet ta kenë qytetarët e Republikës së Kosovës. Pajisjet e tyre janë të vjetruara, akoma në shohim policë me Kalashnikov që janë përdorur para 50 vjetë dhe mjete tjera. Dhe për këtë arsye, une kam rekomanduar fuqishëm çdo herë që ne duhet ta qesim prioritet numër 1 sigurisë, sepse situata e sigurisë në aspektin global e posaçërisht në rajon nuk është e mirë. Për shofëm lufta Ukrainë-Rusi, për shofëm lidin e mesme luft është duke zhvilluar, tash ka dalë dhe jashtë kufive të Palestines në Beirut, kush e di se ku do të ndalët, ndoshta do të kemë një luft me Iranin, dhe gjitha kjo do të ndikoj që situata globale e sigurisë do të rezikohet çdo ditë më tepër, dhe për atë arsye gjitha shtetet që unë lexoj dhe i kam informacionet janë duke e rrit buxhetin e ushtrive për miliarde e miliarda. Duke bërë investime marramendse, themi. Absolutisht, janë duke kthyer shërbimin ushtarak të detyrueshëm për arsye që për ta ngritur gatishmërinë e ushtrive të shteteve tyre, e ne nuk kemi bërë asnjë lëvizje. Këtu është brenga ime edhe brenga qytetarëve të Republikës së Kosovës se çka nesër nëse ndodhi diçka. Ne kemi kforin këtu, po kforin nuk do të qëndroj këtu për jetë. Por ne duhet të motivojmë këta njerëz. Ne duhet të motivojmë rreth, po nuk kanë sigurim shëndetësor, nuk kanë sigurim jetësor, nuk kanë kushtet që ka edhe më herët. Dhe për këtë arsye unë mendoj që qeveria nuk duhet të vetë kënaqet me 2%. 2% i kanë shtetet që kanë ushtrit e zhvilluara me kapacitet plota operacionale. Ne jemi duke ngritur kapacitetet. Dhe tash jemi orë në fazën e 50% të planit veprimit që nevojitet në 5 vjetë arshme dhe duhet blerë armatime dhe pajise shumë të sofistikura dhe shumë të shtrejta. Dhe tash duhet buxhet ma i madhë. Dhe për këtë arsione, mendoj që... Sa ka pajisit të sofistikuara forca e sigurisë e Kosovës? Keni qenë vetë pjesë të thetësia? Na nuk pohim në pajisit sofistikuara dhe armatime, janë do armatime që une edhe që i di nuk duhet të jenë disa që mbohen edhe... Së duhet të jenë publike? Absolutisht, mirë po, qka duhet të bëtë, duhet të bënë kontrata me shtetet të ndryshme, si do mësë me partnerët tonë strategjik, shtetet bashkuat Amerikës, Turqia, Anglia, dhe duhet të porositen sistemet kundër aerore, të mbrojtës kundër aerore, duhet porositen artilleria rond, duhet porositen helikoptert që janë shumë të kushtueshëm. I bje kjo që buxhetit fokusohet më tepër në siguri se sa në fushat e tjera? Absolutisht, edhe këto ne po ndëgjojmë deklarata që po vetë kënaqen. Nuk ka vend për vetë kënaqësi. Ka vend për mobilizim, ka vend për investim dhe ka vend që ne ta kemë një forcë e cila do t'i thëmë nesër Serbisë urdhra kur dyshëm syja ne jemi këto. Akoma nuk e kemi mëri 5.000 pjestar aktiv, për det jenë të naik ushtarët, oficertë, nën oficertë, që ne po investojmë shumë në ta. Ata hargjojnë para maramense të taksa paguset Kosovës. Dhe tash ta lenë ato të ikë pej ushtrije, të ikë jashtë shtetit Kosovës për kashot buke, është mkat i madhë për Republikën e Kosovës. Dhe ti për regrutën tjerë, mirë po hargjën para, ti tash duhet një vit, 2, 3, 5 vite të arrinë ato që ka braktisë ushtrinë. Dhe kjo është një humbje shumë e madhe. Dhe une ju garantoj që nuk ka nevoj edhe ligjit preket, e këmë fonë shumë herë, ligjit pogave, por jepja atyre njerëzve rrezikshmërinë, edhe policëve dhe ushtarëve, që ata ballafaqohen çdo ditë me pajise, me armatime ndryshme, rrezik për jetën e tyre. Jepja një rrezikshmëri dinitoze. Janë probleme këto që i kanë përcjellën vazhdimësi dy institucionet më të larta të sigurisë. Pse në fakt nuk është bërë më shumë, pothuajse nga të gjitha instancat? Po asnjëherë nuk është bërë mjaftueshëm. Nuk po e akuzoj. Jo, nuk po e akuzoj vetëm këtë qeveri. Po e akuzoj gjitha qeveri. Por tash këtë qeveri, kur ne veç 3-4 vite po llafaqohemi me një siguri, me një pasiguri, me një situatë shumë ma të rrezikshme për Republikën e Kosovës në rreth, por edhe në përgjithësi, atëherë do duhej që të jetë shumë prioritet më i lartë ushtria dhe policia se sa që e kemi momentalisht.
Do doja të flasim pak për atë akuzën, edhe pse është më shumë çështje ligjore, jo e sigurisë. Është një deklaratë së fundmi e ministrit Sveçla në fakt për Radion Evropa e Lirë, ku thotë atë akuza për Banskën anashkalon përgjegjësinë e institucioneve të Serbisë. Ne... Në fakt që nga momenti kur ka ndodhur rasti është kritikuar shumë prokuroria për mos publikimin e atë akuzës, për vonem. A duhet të ndodhë kjo në mes? Po ne nuk do ta kritikojm atë akuzë ndaj Serbisë asnjëherë. Serbia nuk ka qenë ky grup terrorist ka qenë mbështetur 100% nga Serbia, nga qeveria serbe dhe nga vetë presidenti serb. Unë e kam thënë shumë herë që vetë tashmë zëvendës kryeministri i Serbisë Vulin ka qenë përgjegjës dhe mbështetësi kryesor i këtij grupi terrorist. Dhe faktikisht armët, pajisjet që janë zonë nga policia Kosovës të ky grup terrorist janë pajisje ushtarake. Pajisjet që cilat i përkosin ushtrisë të Serbisë dhe njësitëve speciale. Dhe për atë arsye, ne dim që është në bështetër. Mirë po, prokuroria speciale ka bërë punën e vetë. Unë nuk jam jurist, por sa këmë bisedu me do shokët mitë, me do miqët mitë që janë jurist, ata e konsiderojnë që është një akt akuzë shumë profesionale, shumë mire pregaditur, që tash kur veç edhe faktorin dërgëntarë, miqët tonë e shofin, atëherë tregojnë një seriozitet e një profesionalizëm që ka marrë kohë për me pregadit një akt akuzë të qëndrueshme e cila tregon faktet me dëshmitar, me çdo gjë, e cila faktikisht nesër kur fillon gjykimi i tyre do të jetë gjykim me fakte, edhe do të ketë materiale të borshme për me dënuar këta terrorist. A duhet të ekzistojnë këto përçarje apo përplasje, them ashtu, mes ekzekutivit dhe sistemi drejtësisë? Po, përçarje nuk janë të mira kur askund Kosovë, sepse ne jemi në një situatë shumë të vështirë. Sa narisht një rast të ndjeshëm si që është Banska? Absolutisht, tu do të duhe që t'jemi të bashkuar. Prokuroria e posaçme Kosovës ka mundur që të angritë një akt akuzë në brenda 30 dite, por a do të ishte ajo profesionale, a do të ishte e qëndrueshme, a do të ishte e mirë që t'i dënon këta terrorist, a do dilnim serios para miqve tonë ndërkombëtar? Kjo është pikpyetje tjetër. Por unë mendoj që gjyqësia dhe politika do duhet t'i kenë rrugë të ndara dhe mos përzihet me legjën të rregulluara dhe mos përzihet asnjëra tjetrës në punë të veta. Por këtu në përgjithësi po them qeveria do duhet të merre më shumë me edhe me fusha tjera. Na kemi edhe fusha tjera që ka probleme mjaft. Ka probleme Kosova të bollshme, ka ekonomi të paqëndrueshme, ka arsim shumë dobë, ne kemi dollë, Palestina ka dollë para neve në PISA, për shambull, dhe edhe shëndetësit jo efikase, e shumë zonat tjere që na do duhe ma tepër të mërëme edhe me fusha tjera se sot mërëme me gjyqësia dhe me prokurori. Nuk po them që nuk ka probleme gjithkon. Po. Absolutisht, nuk ka institucion pa gabime, pa probleme. Mirë po, kemi institucionet tjera që janë shumë ma kritike dhe ma problematike se sa është prokuroria dhe gjyqësia. Në vazhdimësi gjatë vitit kemi parë, mirë po edhe ditëve të fundit që konfiskohet armatem në veri të vendit. Mendoni që ka ende, themi ashtu mbetje që ka ndodhur që prej sulmit të Banskës, shtoktu faktin që përgaditjet si që shtën të këti grupi terrorist ka njësur që shprej vitit 2022. Vet ju që ata kanë deklaruar që kanë një brigad që e quen brigada veriore, ajo si pas informacione që unë e kam, diko nëmran rrët 1600 plus minus pjestarë. Ata kanë një strukturë ushtarake me kirarhi të qartë dhe gjitha ta njerëz jetojnë dhe veprojnë në pjesën veriore të Kosovës, punojnë punë të veta të rëndon ta dhe në momentin kur ata ftohen, ata do t'jenë vendin ku janë për çka janë trajnu. Dhe nëse na i kemi dhe rrët 1600 veta, dhe më thonë ata kanë edhe pajisit të armatimet nevojshme aty mbrana për mbrana Republikës Kosovës. Unë e shumë dëshoj që këta kanë në për pjesë malore atje, sepse është pjesë po thuja se gjithë ajo pjesë është pjesë malore, kanë bunker të ndryshme që kanë fshehur armatimet që kanë rezervuar me ku, i kanë sill nga Serbia me ku, dhe policia, inteligenca në randëpor, AKI-ja duhet punoj më tepër, duhet ketë informator të besueshëm që të hulumtoj, të investigoj sa më shumë, të merë informata sa më shumë që ku janë këto armatimet fshehura. Nuk ka shtëpi në veri që nuk e ka një armë. Këto ka dëshmua edhe gjatë luftës
në Kosovë, sepse vetë Serbia, ushtria Serbisi ka e ka armatos familjet serbe. Edhe atje unë nuk besoj që policia do të shkon çdo shtëpi ka përgjetur një revolë apo një pushkë automatike. Edhe për atë arsye e përgëzoj, po them, këta Frim Bunjaku ka sakrifikuar jetën e vet për të shërbyer atdheut. Dhe unë e përshëndes familjen e tij, i shpreh edhe një herë ngushëllime, mirë po gjithë këta policë që janë veri. Çdo ditë që ballafaquhen me jetë apo vdekje, këta janë gjithë heroj. Dhe për atë arsye, edhe një herë po them që qeveria nuk është duke bërë mjaftueshëm për këta njerëz. Duhet, nuk mjafton vetëm deklarativisht që t'i lavdojmë këta njerëz, po duhet t'i stimulojmë, duhet t'i rritëm pagat, t'i rritëm ato nevojat e tyre që janë domosdoshme për t'i kryer ata detyrat e veta. Një pjesë tjetër e diskutueshme ende, po ashtu është largimi i pjesëtarëve të grupit terrorist që u bë atë ditë dhe që ende nuk ka përgjigje nga askush për këtë çështje. Si e keni parë, a mund të quhet kjo një lloj marrëveshje që është bërë? Nuk ka pranuar askush të marrë fajin apo përgjegjësinë, themi ashtu, për largimin e tyre? Policia e Kosovës e ka mision kapjen e terroristëve, jo azgjasimin e tyre, jo shfarosjen e tyre, apo jo vrasjen e tyre. Dhe në këtë rast, çdo njeri cili shtin drejtim të forcës sigurisë të Kosovës, ballafaqohet edhe me kundërzjarë, dhe për atë arsye këta tret që kanë gjuajtur janë edhe eliminuar, edhe janë vrarë, dhe për atë arsye ata janë eliminuar. Tash, ushtria ka mision tjetër. Çdo njeri që është për balli armatosur, ushtria nuk e pyet, nuk përpiqet ta kapë, përpiqet ta zgjasoj dhe ta eliminoj. Po në këtë drejtim, a ka pasur diçka në këtë pyetje, se a ka ndihmuar dikush, a ka siguruar kanalet për ikje, sigurisht që ata, po foli si ushtarak tash. Po. Gjithë ata që kanë ikur edhe kemi parë të gjithë, kanë mundur të eliminohen nga snajperësit tonë. Asë një gjallë nuk kam pas mundësi të largohet nga të. Mirë po, edhe gjitha kjo operacion terrorist që ka ndodhën pjesën verërë para në viti, nuk ka ndodhën vetëm nga ne. Duhet jemi sinqertë, duhet jemi korekt, se kjo ka ndodhën me ndimin e miqve ta ndërkomtarë, me partnerët ta në strategjikë që janë para zbuluar për një kohë. Bile në prapavi kemi edhe pamjet. Absolutisht, edhe këta janë zbuluar maheret, policia Kosovës ka qenë mire informuar, mire pregaditur, dhe për ata edhe ka ndodhë. Që i ne shufëm duke hecur dhe këto për snajperistët, kjo është një target shumë i letë për t'i azgjasuar një nga një dhe për t'i mos i lonë që t'i ikun apo të shefen në malat e. Këta faktikisht janë tërhjekur në këtë drejtimin e Novi Pazarit. Unë e kom thonë edhe këtë studio që nuk është në pyjtë vetëm tret vëram, po si pas informacione që Serbia i monë sekret, atje kanë qenë shumë, kanë qenë dikur në 10 vërarë, por këtu ka posë edhe njerës nga Bosnë e Hercegovina, nga Republika e Sërbe, ka posë edhe mercenarë rusë, ka posë edhe njerës e njësiteve speciale të policisë Sërbisë. Dhe për atë arsye, ata vetëm i kanë prezentuar qytetarët Republikës Kosovës të komunitetit sërbë që janë vrarë ditë në Bojnska, po në rrët Bojnskës. Ne i shofëm këtu edhe me automjetë që është ata largohen. Këta janë pregaditur një ko bukur gjatë, jo vetëm atë ditë që kanë ardhe, po këta kanë hyrë ma herët mbrenda, kanë posë automjetet të pregaditur mbrenda. Këta janë automjetet të tipit Pisgauer, i kanë quajtë për para, vetëm që janë modifikue, janë bërë të blindum që mos snajperat apo pusht mos t'i godasin, mos t'i shkatrojnë. E kemi parë edhe automjetin e Milan Radojčić, i cilë është BMW, Mercedes i blinduar dhe me shkrimin K4, që dhe më thonë ata kanë bërë pregaditjet të duhura në kohë jo të shkurë, për në kohë më gjatë. Zoti Kastrati, unë ju falenderoj shumë, ishte kënaqësi t'ju kishim sot për këtë analizë. Falenderit, unë edhe një herë familjes të Afrim Bunjakut, ishpre
kushtimet e mia, fëmijëve një jetë të sigurt dhe mos kenë brenga asë njëherë dhe qeveria Republikës Kosovës mos ta kujton Afrim Bonjokun vetëm gjdo 24, po t'ja jep një pag të identitetshme që aje familje t'jetë ketë një jetë normale, fëmijë të rriten, të shkollohen dhe të punësohen. Faleminderit shumë. Faleminderit. Presidentja Vjosa Osmani gjatë qëndrimit në New York ka takuar ndihmës sekretaren amerikane Daphna Rand. Osmani në një postim në Facebook bëri të ditur se me Rand ka diskutuar për thellimin e bashkëpunimit si dhe iniciativat e shumta, të cilat presidenca e Republikës është duke i quar përpara në funksion të forcimit të demokracisë, sundimit të ligjit dhe të drejtave të njerëzit. Në takim ndër të tjera, presidentja ka ngritur edhe shqetësimin për shkeljen flagrante të drejtave themelore të shqiptarëve në Preshev, Bujanoc dhe Medvej, si dhe spastrimin etnik nga Serbia në përmjet masave administrative. E në marginat e asamblese përgjithshme të organizatës e kombeve të bashkuara, Ministrja e Punëve të Jashtme Donika Gërvala u takua me Ministrin e Jashtëm të Konfederatës Zvicrane Ignacio Cassis. Temë diskutimi ishte intensifikimi i partneritetit mes dy vendeve në fusha kyqe si ekonomia, paqja dhe stabiliteti rajonal. Gërvala falenderoj Zvicrën për mbështetje në proceset historike të shtetë ndërtimit të Kosovës, duke vënë në pa edhe rolin jetik të mërgatës shqiptare si ur lidhese mes dy vendeve. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka njoftuar se është duke vazhduar periudha për aplikim të subjekteve politike për certifikim dhe dorëzimin e listës së kandidatëve për deputet për zgjedhjet për kuvendin e Kosovës, të cilat do të mbahen më 9 shkurt 2025. Sipas njoftimit nga 1 shtatori deri me 11 dhjetor, kërkesat për certifikim nga subjektet politike duhet të dorëzohen në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, përkatësisht në zyrën për regjistrim. Gjithashtu gjatë kësaj kohe, subjektet politike, koalicionet, nisma qytetare dhe kandidatet e varur, duhet të dorëzojnë listën e kandidateve për deputet, thuhet në njoftim. E me gjithë kritikat e partive opozitare, Komisioni për Shëndetësie ka dërguar në kuvend projekt ligjin për sigurimet shëndetësore. Partitë opozitare konsideruan të vonuar dhe jo të qëndrueshëm këtë projekt ligjit, cili sipas tyre nuk ofron zgjidhje për sigurimet shëndetësore. Ata thanë se për të realizuar sigurime shëndetësore nevojitën minimumi 4 vjet që të grumbullohet fondi dhe të funksionalizohet i gjithë procesi. Në anën tjetër, antarët e komisionit nga radhët e opozitës kërkuan votat e opozitës pasi si tan ata, ky projekt ligj tashmë i ka adresuar të metat e projekt ligjit të kaluar. Në 26 vjetorin e rënjes së doktor Lec Gradica, i njohur si Leci, u përkujtua dhe u vlerësua nga kryeministri Albin Kurti për shërbimin dhe sakrificën e tij gjatë luftës në Kosovë, me ndihmën e tij profesionale si pjesëtar i brigadës 114 Femilla Drovci në zonën operative të Drenicës. Ai tha ndër të tjera se mjekët e parë të Drenicës u doli në ndihmë ushtarëve të UÇK-s duke u ofruar ndihmë mjekësore gjatë operacioneve ushtarake që ndërmerrnin ndaj forcave okupuese, derisa duke parë që nevojat shtoheshin me ndihmën e familjes së tij dhe të bashkëvendasve, themeloi spitalin ushtarak në Gradic ku kryen shumë intervenime nga të gjitha fushat mjekësore. Doktori ushtrisë lirimtare të Kosovës Lec Leci ra heroikisht me 24 shtator të vitit 98 në krye të detyrës duke ndihmuar për shërimin e qytetarëve të plagosur në bjeshkët e Qyçavicës. Do të vazhdojmë tutje, Agjencia për Informim dhe Privatësi prej 25 deri me 27 shtator organizon javën me qasjes në dokumente publike. Për të diskutuar për këtë çështje dhe çështjet e tjera saj përket kësaj agjencie, të ftuar kemi Krenare Sogojevën, komisionere e Agjencisë për Informim dhe Privatësi. Zonja Sogojeva, mirë se erdhët. Faleminderit për të cënë, mirë se gjeta. Prej nesër do të thotë deri me 27 nis java për çasje në dokumente publike. Mund na japësh më shumë informacione se çka në fakt do të përmbaj kjo javë? Po, e nderuar, Agjencia për Informim e Privatësi tashmë në traditën e saj për të shënuar ditën ndërkombëtare të çasjes në informacion, organizon aktivitete që shënojnë këtë ditë, e cila shënohet në fakt në gjithë botën me datën 28 shtator. Dhe ka për qëllim të thras vëmendjen e qytetarëve për të realizuar të drejtën e tyre për qasje në dokumente publike apo në informacion, por në anën tjetër edhe në ndërgjegjësimin e institucioneve që të ofrojnë qasjen dhe të
jenë logaritënës ndaj qytetarëve në raport me punën e tyre nga fushve primtaria tyre. Sa ka kërkesa në fakt për çasje në dokumente zyrtare? Po, që nga funksionalizimi i agjensisë që ka qenë qërëshori viti 2021 deri më sot, çdo vit kemi rritje të numrit të ankesave, që do të thotë se në njërë në anë ka ndërgjecim të qytetarve për të realizuar të drejten e tyre, në anën tjetër është edhe një faktor tjetër që këto informata, këto dokumente nuk i gjejnë në vefaqet e institucioneve, pra nuk kemi një publikim proaktiv. Edhe hezitimi për t'i ofruar. Edhe normalisht ajo që ka është vrejt edhe që ne nga nesër do t'i shpalosim të gjitha gjetjet, këtë vitin e fundit kemi një rritje apo tendencë të rritjes ankesave në raport me pytjet që parashtrohen nga ana e gazetarve kryesisht, e që nuk përgjigjen institucionet, gjë që pytje trajtohen si informacion në bazë të ligjit për qasën dokumente publike, mirë po përsëri mbetet një numër i madh i qytetarëve të cilët bëjnë ankesa tek ne, por normalisht ajo pjesë e cila është mirë ndërgjegjësuar dhe normalisht që vazhdimisht bën edhe kërkesa për qasje për edhe ankesa në agjensi, është pjesa e organizatave jo qeveritare. Që deri me tani ata të gazetarët si pikrisht për këtë çështje edhe shtrova pyetjen, sepse ka shumë kërkesa që paraqiten nga gazetarët, sidomos tek institucionet e cilat kanë më shumë punë me financat apo edhe me ligjet e tjera dhe që nuk marrin përgjigje. Po, në fakt, jo rastisht e ceka si e gjetur e fundit, nuk ka qenë kjo tendencë në rritje. Kryesisht gazetarët për shkak punës së tyre dhe përgjigjeve që i presin brenda një kohe të shkurtë derisa ligji për çasje ka 7 ditë. Për të pritë e institucioni, pas taj edhe procedura tjera të agjensia për informim dhe mund të vënohët përgjigja, normalisht nuk kanë bërë shpesh edhe ankesa. Këtë vit kemi një rritje shumë të madhe të numrit të gazetarve që kanë bërë ankesa dhe normalisht që kanë siguruar qasje, mund të temë në 80% të rasteve, apo edhe më shumë për shkak se deri më sot ne si agjensi për mohim të qasjes kemi shqiptuar vetëm 3 gjoba. Normalisht mohimi i qasjes rezulton gjithëherë me shqiptimin e gjobës, pasi ne i shterim të gjithë procedurat në shqyrtimin e ankesës. Pra ndaj për e thëmë që ndështë ajo në të 10% të rasteve, por pëthuj se në të gjitha rastet ata kanë marë përgjigje, mirë po përsërim betet një sfit e punës e gazetuarit nëse institucionet nuk i përgjigjen pytjeve të gazetuarit. E mos të flasë pastaj për dokumentet publike që normalisht se cili institucion e ka obligim ligjor që mbranda 15 dite prej momentit kur e prodhën dokumentin, duhet ta publikoj në vefasin. A ka ndeshkim në rast të mos publikimit si pas afateve të parapara ligjore? Jo, në fakt, ligji për qasën dokumente publike nuk ka parapar një mekanizm gjobetës për institucionet në rast ato nuk i publikojnë dokumentet e prodhura në brenda 15 ditve dhe pikrisht në shtaktua dhe poqalojmë për faktin që edhe të e pas parasysh që kanë probleme vefaqet, kompanitë e ndryshme që i mbërmbajnë ato, që gjithar janë një loj arsuetimi që e bëjnë institucionet, për gjithësëse ka institucionet që edhe e bëjnë, edhe e bëjnë në vazhdimësi këta. Prandaj edhe këto aktivitete, kjo javë e qasjes, është e koncentruar më shumë tek qasja proaktive, apo publikimi me vetë iniciativ nga ana institucioneve publike. Agjensia në ndërkohë në brand aktiviti ka draftuar edhe një program të transparencës i cili synon që të rrisë publikimin proaktiv të dokumenteve publike nga ana institucioneve. Nesër, pas nesër dhe të premten kur do dalim me raportet të veçanta për dikasteret të ndryshme, atëherë normalisht që edhe do të kemi sakt adrese ku do drejtohemi dhe qëfar do të kërkojmë nga institucionet, gjithsesi edhe për kundër që se ekziston një mekanizëm gjobetës, institucionet e kanë obligim ligjor që ta zbatojnë dhe unë besoj shumë që do të kemi një ndërgjecim për faktin që e kemi një trend të rritjes mos transparentës. Ko është këtë rinde i rritjes ma shumë? Në fakt, ne kemi ndoar kësaj radhe, nuk e kemi bërë ndarjen vetëm në numrin e ankesave, por në natyren ankesave që kemi pasi, kemi ndarë në ushtrimin e funksioneve publike që në hynë edhe që është jetë e, dhe më thënë, gjdo vendim që nëzirët nga ana institucioneve, gjdo politik, gjdo dokument tjetër që e prodha një institucion, pas taj të procedurat e rekrutimit se me kemi pas bukur shpesh ankesat
për këtë çështje. Procedurat e prokurimit mbesin, po ashtu procedurat të mbyllura dhe kemi ankesa të vazhdueshme, si dhe e katërta normalisht ato që e cika në fillim pyetjet nga ana e gazetarëve. Në këto katër kategori, domethënë kryesisht janë të orientuara tek shpenzimi i parasë publike që më herët ka qenë shumë i hapur, ndoshta jo me një qasje proaktive, do më thënë nuk ka qenë me një publikim me vetë iniciativë, po kur janë bërë kërkesat, mirë po kur janë bërë kërkesat, janë dhënë informatat. Tani kemi një hezitim, apo e kemi, thjesht kemi ankesa më shumë, sepse ta kemi parasysh edhe një diçka. Ne matje e transparencës e institucioneve nuk mund të bëjmë vetëm i bazën ankesave që drejtojnë agjensi, për faktin që ka shumë individ qytetuar që bëjnë kërkesa në institucione, por nuk bëjnë ankesë tek ne. Prandaj edhe nuk e kemi një numër apo një shifër me thonë se ky institucion ose ky tjetri është më pak ose më shumë transparent. Mirë, po nëse krahasojmë me vitet e kaluara, pikë sipari në vitin e kaluar, 2023, ne kemi mbyll vitin me 522 ankesa, ndërsa tani për periudhën kohore janar gusht, veç i kemi 502 ankesa. Domethënë numri është në rritje i ankesave, çka do të thotë që ka një trend të thjesht mos transparentës, apo ka edhe një vedisim të qytetarët, po çka është shumë interesant, na është rrit numri i ankesave nga OJÇ dhe nga zëtuarët, jo nga qytetarët. Numri i qytetarëve gjithëherë ka qenë kapri, do me thonë. Gazetuarët dhe shoqëria civile janë më shumë të ata që përballen me probleme reale. Sakt, për faktin që përballen më shumë, për faktin që bëjnë kërkesa më shumë, kanë bërë edhe ankesa më shumë në agjensi, për shkak se ka fillu më së më dhe në qasja me kërkesën e parë që e bëjnë tek institucioni. Po ashtu në monitorimin që ne kemi bërë për periudhën janar-gusht, këti viti dhe në krasi me vitin 2023, përsa i përket qasjes proaktive, dhe më thëmë publikimit me vetë iniciativ, edhe këtu kemi rënje. Qa do të thotë që ka pas një publikim shumë të madhë të dokumenteve publike, dhe më thëmë rënja është e letë, duket shumë e letë nëse marim në përgjithësi, do të thonë nëse marrim tek ministritë kemi dikon 0.91 që na ka dalë përqindja e rënjes. Po gjithsesi, ajo çka ne po punojmë edhe ne si shoqëni që duhet të ecim është edhe si institucione është që të arrisim këtë tendencë, e jo të bim. Pastaj tek disa institucione tjera ka shifra të ndryshme. Për shembull te gjykatat, prokurorit kemi rritje të publikimit proaktiv, po gjithsesi asnjë prej këtyre nuk janë në përmbushjen e obligimeve ligjore që i kanë me ligjë për faktin se, do më thënë, janë dikur rrëth të 50% i obligimeve, në të sa 50% të tjera të dokumenteve publike ata nuk i publikojnë. A ka raste kur ju keni, për shambull, në KSZ, saj përket KSZ, keni nisër një jetim si agjensin rrëth përdorimit të ngjyrës që është përmendur që do të bëhet në zgjedhjet e arshme. Mirë, po a ka dhe raste tjera kur ju veti një coni jetim? Ne inicojmë e tim zakonisht kur kemi njoftim nga ana qofte gazetarve, qytetarve në përgjësi, edhe normalisht mbi bazën ankesave, po edhe mbi bazën e planit të inspektimeve, planit të regull që ne i bëjmë çdo fillim vit, e i cili plotësohet të ndryshohet varësisht nga nevojat, dhe kjo i përket tash pjesës tjetër të fushëve primtarisë të agjensisë, që është mbrojtja të dhënave, mirë po kryesisht të i bëjmë me sinjalizime. Arsyeja është shumë e thjeshtë. Agjensia me një staf sa ka, me një personel atë sa ka, po edhe në vetë strukturën e saj, dhe më thënë si autoritet, edhe në vendet tjera, është autoritet i vogël, dhe më thënë, edhe është e pa mundshëm që ne të përcjellim këto vetë. Kështu që sinjalizimet njëve në ndimojnë shumë, prandaj edhe bëjmë vazhdimisht tirje të qytetarët, ose të bëjnë ankesa kur kanë dyshime se po i shkelet privatësia, apo edhe të na sinjalizojnë kur kanë dyshime se po bëhen ose thjesht si rasti fundit i KÇZ-s që mund të ketë shkelje të privatësisë. Për ndryshe nuk do të ishim real, nuk do të ishim të drejtë. Po ashtu është rasti në Mitrovicë, më duket që janë publikuar emrat e prenderve të cilët kanë aplikuar për subvencionimin e librave, edhe ajo është vlerësuar si shkelje e privatësisë. Kemi edhe rastet e sjelljes së faturave ku pa zarf që shihen emrat, edhe këto janë cilësuar po ashtu shkelje e privatësisë, është ndërmarr. Këto të tri raste që u përmendën, të tri raste janë raste të ndryshme. Sa i përket KÇZ-s, ne kemi lëshuar rekomandim sepse ajo ka qenë veç një rregullore që e ka bërë KÇZ-ja, por që nuk e ka praktikuar ende, çka do të thotë se nuk ka ndodhur shkelja. Prandaj ne e kemi dhënë vetëm rekomandimin dhe presim që ky organ ta marrë përbazë rekomandimin tonë. Të kundërt, normalisht nëse kjo fillon të zbatohet, qytetarët kanë të drejtë në ankesës dhe agjencia do të veprojë sipas veprimeve, do të ndërmarrë veprimet e veta ligjore për këtë çështje.
Te rosti i emrave të fëmijëve dhe prindërve, ta kemi parasysh, nuk kemi publikim në internet, nuk kemi publikim në faqe zyrtare. Ajo ka ndodhë në shkollë, ka ndodhë në rjetin, rjetet e komunikimit Viber ose WhatsApp mes prindërve. Dhe me thënë, nuk kemi publikim, dhe kjo është duke inspektuar, dhe me thënë, kemi bërë dy inspektimi në deritani të Ministri Arsimit, dhe normalisht Agjencia Shpejti do dalë me një vendim përfundimtar. Ndërsa për çështjen e Kaskos dhe ndërmarrjeve të tjera publike, agjencia gjatë këtij viti ka zhvilluar takime me gjitha ndërmarrjet publike qendrore dhe komunale dhe pikërisht ka bërë thirrje dhe ju ka kërkuar udhëhecve të institucioneve që të ndërmarrin masat e sigurisë për të mbrojtur të dhënat personale me tekst të veçantë tek shpërndarja faturave. Po. Agjencia asnjëherë nuk ka bërë thirrje që faturat të shpërndahen vetëm në zarfe. Ajo çka ne kemi kërkuar ka qenë pikërisht mos shpërndarja e faturave pa mbules apo hapja faturave në atë mënyrë që lejon qasje të pa autorizuar nga personat të tjerë. Kështu që është vetë institucione ajë që duhet i gjej ato mekanizma se si duhet i mbrojnë. E një prej tyre është edhe zarfimi. Normalisht ne jemi obliguar që t'i gjobisim, sepse kam pasur një afat kohor për t'i implementuar këto, dhe kanë rezultuar që dy ndërmarrje, njëra në nivel qendror dhe njëra lokal, të gjobitet pikrisht për faktin që nuk e kanë zarfuar. Ai përmbushin këto, ai kur gjobitan, ai kryen obligimet të cilat i kanë apo? Absolutisht deri më sot sa i përket mbrojtjes së të dhënave edhe përkundër gjobave të larta që janë shqiptuar, gjitha institucionet kanë kryer obligimet. Sa shkojnë gjobat private? Kemi edhe gjobat normalisht për marketing të drejtë për drejtë janë më të ulta, janë 4000 euro, për kamerat janë 4000 deri në 8000 për vëzhgimin me kamerë. Mirë po për shkelje dhënave personale, siç ka qenë kjo e fundit, minimumi është 20000 euro. Domethënë nuk kemi raste që kemi shqiptuar dhe gjoba më të larta, por gjithherë na janë paguar gjobat. Kthehesha sërish tek takimi për shkak se i kemi minutat e fundit tek kryeza që do të mbahet gjatë këtyre 3 ditëve. Thatë më herët që i keni të ndarë shoqëria civile, po ashtu institucionet. Pritni që të ketë debatet e mëdha në këto kryeza? Unë pres që do të ketë debate dhe diskutime shumë konstruktive. Në fakt sepse janë, do të përballen institucionet bashkë me kërkuesit, edhe unë besoj që edhe institucionet e kanë interesin me pas se ku po qalojnë, duke qenë vetë institucion, besoj që ky interes ekziston, edhe pastaj po edhe vetë pjesa shoqërisë civile që të tregoj se ku i kanë thjesht barierat, edhe se nuk është thjesht me thënë, jo, nuk më dha përgjigje ose thjesht nuk afrove një dokument, por mund të ketë edhe çështje tjera të cilat mund t'i diskutojmë dhe ne të mund të nxjerrim atë çka neve na duhet si institucion që ta zhvillojmë pastaj edhe programin tonë të transparencës, por edhe trajnimet në qofë se është e nevojshme me zyrtarët për katës të institucioneve për kace. Ajo që ka nuk e thash në fillim është që dita parë dhe më thënë data 25 do tjetë me institucionet e pamvaruna, për shikë të gjyqësorin dhe prokurorin dhe gjitha institucionet tjera të pamvaruna, pastaj dita 2 do tjetë me komunat, kryesisht do tjenë kryetarët e komunave, normalisht disa kryetarë nuk janë kënej edhe nuk do të na bashkan gjitën, sepse si pas ligjit ata direkt janë përgjegjës për të ofruar qasjen, dhe dita e fundit të tjetë me nivelin qëndror pikrisht me qeverinë. Dhe normalisht, me që i kemi gjitha këto statistika, unë shumë besoj që do të kemi një reflektim pozitiv, një diskutim konstruktiv, që do të nëndimoj të gjithve të hecim për para. Qëllimi është që t'i përmbushim standardet, po para gjithasht të zbatojmë ligjin që kemi në vend. Tani, kërkesat kur paraqiten? A paraqiten më shumë për institucione qendrore, apo kanë bënë edhe për... Komunat kryesisht prinë me kërkesat për qasje më shumë. Do me thënë me ankesat. Ankesat që i kemi kryesisht për komunat, mirë po, janë shumë afër edhe ministrit, po edhe institucionet tjera të pamvaruna. Do me thënë, kemi edhe të ndërmarjeve publike, kemi edhe të universiteteve. Do me thënë, janë të ndryshme. Thjesht nuk mund të themi se ka prirje, ka një listë kush ka më shumë e më pak, njësë me komunat, ministrit, pasaj vazhdojnë me organet, institucionet tjera të pavaruna. Mirë po, kemi raste kërë kemi njëherë një ankes në një institucioni, njëti nuk ofron qasja dhe kemi detyru të agjobisim, për shembull. Dhe me tonë, nuk e shojmë se vlerësohet kjo niveli në këtë formë, sepse kemi komunë dështë ta që publikon vazhdimësi, po kërë i marim në përgjësi komunat, atër në adel se përqindja del po e ullët e publikimit. Ose edhe tek institucionet qëndrore është e njëjta, mirë po për këtë arsye ne kemi bërë një raport i cili është i ndarë dhe do të fletë për se cilin institucion veç e veç, një që ta kemi një pashqyur shumë të qartë të qoftë të publikimit proaktiv, nga monitorimi që kemi bërë i faqeve, qoftë edhe për parashtrimin e ankesave që e kam bërë tek ne.
Sonja Sogojeva, më ju falenderoj shumë për kohën dhe intervistën sot. Faleminderit ju bashkë. Të nderuar shikues, ishin këtu. Të nderuar shikues, ishin këtu të gjitha informacionet e përgatitura për magazinën Info Plus sot. Faleminderit që na ndoqët, vazhdoni të qëndroni edhe me teme programet në televizionin publik të Kosovës.